I dënuari me burgim të përjetshëm hedh shteti në gjyq. Një i dënuar për vrasje në Australi ka hedhur në gjyq autoritetet duke pretenduar se po i mohohet e drejta për të konsumuar vegemite, kremin e famshëm australian me shije të fortë dhe të kripur. Andre McCain, 54 vjeç, i dënuar me burgim të përjetshëm, që prej viteve 90 kërkon nga gjykata heqjen e ndalimit të vegemite në burgjet e shtetit të Victorias, një rregull i vendosur që prej vitit 2006. Autoritetet e burgjeve ndaluan produktin duke argumentuar se aroma e tij e fortë mund të përdoret për të fshehur substancat ndaluara ose për përdorimin e pijeve alkolike artizanale. Por McCain këmbgul se kjo politikë është e padrejtë dhe se vegemite përfaqëson një pjesë të rëndësishme të kulturës australiane. Në padinë e depozituar kundër Departamentit të Drejtësisë dhe Shërbimeve Korrektuese, ai kërkon jo vetëm rikthimin e produktit në listën e ushqimeve të lejuara, por edhe një deklaratë zyrtare se autoritetet nuk kanë siguruar ushqimet mjaftueshme për mirëqenien e tij. Rasti pritet të shqyrtohet vitin e ardhshëm dhe ka tërhequr vëmendje të madhe mediatike. Vegemite i krijuar në Melbourne në vitin 1923 është kthyer ndër vite si një simbol kombëtar australian, madje në vitin 2022 aroma e tij u shpall pjesë e trashëgimisë kulturore të qytetit. Produkti është bërë shpesh pjesë debatesh ndërkombëtare. Kohët e fundit, një kafene australiane në Kanada u detyrua ta hiqte nga raftet për arsye rregullore, por ndërhyrja e kryeministrit australian detyroi autoritetet kanadeze të tërhiqeshin.